Para një mdhjetë së shtunës, shënoj kohën, kur autobusi me të cilin luftoj qeveria Shqipëris nga Tirana, ndaloj në qytetin e Prizrenit për të takuar me qeverinë e Kosovës, në mbledhje në shumë pritur të përbashkët. Ishte kryeministri Bojda arsye të trëmbje, që në ofrohen nga përmisimit qeverive, ku të pranishëm janë ministrat e dy qeverive. Sot, fillon takimi dy grupeve punuese të ministrive të arsimit, asaj të Shqipërisë të udhëhequr nga ministri Alket Shemsiu dhe Muj Hasani, minister i Kosovës. Qëllimi i këtyre dy delegacioneve është unifikimi i plan programit arsimor të shkollave fillore. Ky edhe një hap drejt bashkimit kombëtar. Zoti minister. Përshëndetje, jo rastisht e kemi zgjedhur lidhjen e Prizrenit, një vend këy ku mbledhen 300 delegat nga gjitha vizet shqiptare për ta lidhur një besë. Dhe ajo besë po vazhdon edhe sot. I madhi i Skënderbej ka luftuar me shpatë në dorë, kurse sot është detyra jon të luftojmë me dije, ta është detyra jon të luftojmë për rrugën e bashkimit kombëtar, një rrugë që e ka nisur të parë ta. Pra, kur mund të presim rezultatet e para? Po, shumë shpejt pritet nga dy ministrit një hartim i planit dhe i përpiluar me detaje nga ekspertë të dy ministrive të arsimit Kosovë-Shqipëri, me siguri që nesër do të jetë plan veprimi gati. Jo më kotë kemi zgjedhur të marim në ekipet tona dhe dy gjuhëtar dhe dy pedagog, të cilët do të ndihmojnë më së miri për plan programin, pra në përgjithësi për projektin që kemi nisur. Pra, shikues të ndëruar, janë këta dy ministra që janë kujdesur për unifikimin e plan programit arsimor. Ju falinderit. Sa ora më konë studiona? Debati janë isë në ora 8, 30 minuta më herët. A ka grima të jo? Po, kemi grimerën matë mirë në Evropë. Na lynë në Andreshin. Mund vinë? Jenit mirë sardër, ju presim. Falinderit. Falinderit. Mirë se keni orë. Besaj që kena me kalu shumë mirë, edhe kena me punu shumë, edhe kena mu shvellu. Gramatik. Vati, unë them të filloj me plan programin e matematikës. Jam plëtsisht kundra jush, pas e umërdoj që duhet fillim studimin e gjuhës Shqipe, sepse gjuha Shqipe është baza për gjithë shka. Genci, unë them që përcaktojm plan veprimin dhe ti lejmë polemikat se... Pikrisht, bash, kemi në bojë për polemikat. Unë them se diku duhet fillojmë, apo jo? E unë them të fillojmë nga historia, me që edhe vetë këtë takim ka karakter historik. Këtë takim është shumë i rëndësishëm, na kena me bo shkencë, e masanina ka morë edhe patriotizmi. Pra ne po themelim patriotizm, për më vëllë i fillojmë me gjuhë shqipe. Matematika. Matematika është nona e shkencës, pa ne nëna e shkencës. Po, po, të petëm të mësatëm se dhe historia është udhë për shkrimi i civilizimit dhe i tilë ka rëndësit të veçanë. A unë, me jam gjuhëtar, si ku se kolegu im nga në nërë Shqipëri... Genci. Thomaj. Thomaj. Po, në këtë rast, unë dhe fillojmë nga historia. Dakor, po dhe historia shkruat me një gjuhë shqipe. Fillojmë me matematikën, e masa ne i shohëm se matematika është nona shkencës. Ju lutem, panoj në mbledhësim, po edhe matematikën edhe gjuhën shqipe historia i kanë kurisë. Dakor, po, rëndësishme është që gjuhët e shkruat s'ke libri, si shkruat. Fillojmë me matematikën, si gjuhën. O genci, më faqë. Pse nuk pjusim shefat shmendim kanë për këtë gjë? O shef! A morë folë? Du të pysë nga tja fillojmë. Filloja një nga fillimi fare, dhe nga fillimi. Po, pikërisht këtu është problemi, zotë ministër, se nuk mund të bim në ujdi se kusht të fillimi. Pa, dhe që shbërë se fe po një kasë problem fillimi. Ju i një ekspert, të njëse përshkojnë nësë, o, të një bëhe, cë, shkojnë i dejtë e zhoja këtë dëmë. Po, zotë ministër, këtë i thesh në më fillimi gjuhë Shqipe. Po, bravo, super, po, fillimi, hajtë. Ministër, matematika është nona shkencës, duhet me studiu? Po, normal që matematika nona shkencës, e pa matematikë s'ka zhjede, po, gari punës të mos harrojmë një lutje, historinë tonë të lavdishme, të mos harrojmë Skënderbeun.
të mos harojmë Ali Pash Tebelen, pastaj Ismail Kemali, Isa Boletini. Bravo, dhe une po thëmë me fillu me historinë, se është edhe projekt pak ma apat gjatë që muna me punu. Po, me këtë fillujmë të parën? Okej. Nuk kemi ardhë për shkencë me këtu, për shkencë jeni ju. Ne kemi ardhë të dalë i paramedjave dhe kaq. Normal. E, mos pa qani bëthë shumë, po futin i punës e mbaroni atë mund të plani qashtë. Hajde. Dine që ju kemi thonë nesë, për jam e prime shdojtë, mos ma me një ftyrën. Po, fillojnë në nërë. Hajde s'la ka njoftu kushtë. O, zëtë një, juve që kemi njoftu, po i kemi njoftu medjat, shu që hajde mos patrolam një bla, po kërani ma shetë. Po shkam qële dere, zë këtu është ka punohet. O, më fajni ju pëngoj. O, unë jam Alduena. Kus? Unë jam punojnë se muzeu. Unë vetëm doja të pyesja nëse keni dëshirë që të shikoni ambientet tona. Okej, dakord. Kur të mbaroni punën, unë do t'jem në zyrë. Më falë, na meni herë, jena të interesu me homologën ti me po projektin e lindës prezerejnë. Përshëndetje, ju prezentuam, zënjush, Muj Hasani, Ministër i Arsimit të Kosovës. Kam mënderin t'ju njëftoj me homologën ti. Alket Shëmziu, Ministër i Arsimit të Shqipërisë. Zënë shumë. Nuk zënë shumë. Zënjush e ndëruar, kam mënderin t'ju njëftoj me shkenstart nga Kosova, Zotri Sutkiju dhe Lirimi, gjithashtu dhe me shkenstart nga Shqipëria, Rësizë. Atër kjo është një mrekullje, ta fillojmë që këtu me qenë se kjo është doma kryesore ku është mbajtur lidhja e prezidentit. Unë po mendoja ta fillojmë nëpër ambientet e tjera, kështu lëm dhe shkencëtarët e nderuar të vazhdojnë punën, pasi ju dhanë dhe urdhër. Okej, mrekulli. Po kalojmë, vazhdojmë punën dhe pastaj ushqime. Atë bash çabuk shija atë, pa lidhje. Delegatët kryesor të lidhjeve shqiptare të Prizrenit. Tani siç e shihni këto ambiente, këtë i lutem, janë kthyer në një galeri arti ku ekspozohen punët e piktorëve shqiptarë dhe të Kosovës. Urdhroni? Apo ju lutem, vazhdo. Atëherë siç e shihni në subjektet e këtyre pikturave janë personalitete shumë të famshëm të lidhjeve shqiptare. Vërtoni. Kalem te. Unë do të doja që për më tepër informacion, në fundin e pikturës keni të shkruar autorin të cilin e ka krijuar. Jeni gati të kalojmë një kafe poshtë? Po. Shkoj. Atër, kjo është gjithë shkarë e kruzeut. Unë në për i rishë të punoni, po shkoj. Nërë pafshëm. Jo, unë falë diqë pak... Udroni. A ka diqë shka interesante që nuk nga keni tregu në lidhe në Prizrenit? A kjo është gjithë shka. Në thoni për shumë dhe sa njerës ka pasur të duar? Unë e thash dhe pak më herët që delegat kanë qënë 300. 300? Dërsa këtu kanë qënë profesuesu të kryesor të viseve shqiptare. Më falë. Lidhja është mbajtur para dite apo pas dite? Nuk e kam një informatë të tjilë. Po së të pozoj që është mbajtur gjatë qitë ditës. Nuk është mojnë lidhja notën a? Do është është mbajtur edhe notën. Unë tani më duhet qëkoj sepse kam disa raporte për përpërësuar. Por bafshëm. E di qka të fundit? Kër është për lidhja, ka qërë ko me djelë? Apo fëton të përgëshirë? Nuk e kam një dëmë të tjilë. Me qita të për qëpar do i gjyë që të kemi në goj, unë do t'jem lakë, në zërë. Falim dhe. Ajde mare burë, se sire e mbarë, ajde mare normal. Po këtu i me orë për punë, mare është ka punohet, ka sinceritet pune. Aqë mirë po ju thotë se se gjerë duke parë gratë e botën. Kemi ardhur këtu për të bërë punë. Morët e shabë jo? Leji lafë e skala da! Ministra, që të sonë veç pak se tash mësë bëni nervës? Qysh mësë bëni nervës? Ka shkojnë ministrat për rast një hundë. Shkojnë që të sonë a pak se nërat më ngritë. E shini? E bët nervoz e bët.
A de futin një punë sa të dhe në lërë një. Po shkoj ta qetësoj. Qëfar të amë nërë shpini kësha shimë? Alo, grua. Mirë, mirë jam, po dëgjo. Tashmë nuk jem me grua. Je e lirë. Më harro dhe më lirë të qetë, po. Shht, kam gjetur dashurin e jetës ti. Në pafshë. Barzëve të mi e të pro. Oh, jo, nuk a asë që... Mua më rrdi keshë, nuk pata më shumë informacion. Jo, më të vërtet, ma keni knatë zemën, kishët informacioni aqë shumë, sa ishët shumë kompetent. Vërtet? Shumë, të qërë. Më vjen shumë mirë. Edhe shumë bëjë që qërë. Më vjen shumë mirë, sepse... Në fakt në këtë kohë ka pasur dhe ca probleme familjare dhe... Po, a di qysh, probleme familjare ka gjithmonë njëri. A kuptën, një familja më si një zhurë ma... A i më kanë zirë jashtë dhe da një jam e detruar të flektu. Qa po më vjen këtë sinqerisht e të nëzërën të lashe. Nështë a ki nevoj me pushu ose me pina një kafe, po... Po deshe, pëse s'po vjen të hoteli, ku jemi ne, mu akomodu aty edhe i ratë. Oh, jo. Jo, falem deri të shumë, thotë e ministrë, por nuk mundë. Po që po brengë, mësë është pagu në ministeria, apo në madhe? Pisa të poshtër, qëto që e duan vetë për vetë. Po ministra, ma. Që s'po vjen është një dhomë e lirë afrë dhomës teme? Po, unë nuk kam nevoj për një akomodim përkoshëm, zotë minister. Unë kam nevoj për një stres për hershme. Po, ki drejtë. A di qysh? Po, flasune me këta barëcit e mi, këthena për pak. Këthena për pak. Sapo mi u futi kogën i thot Macia, pse ti ishe këtu? Kuku, po vjen ministri. Po shkoj tek Bukuloshja. Vërërët e kjo zonjë është një shqecim që fshijet pas syve tuaj të sinqert. Daj dhe erdhe të shofë si jeni. Faleminderit, zotë ministër. Dëgjova që keni pas probleme familjare. Ka i shpejtë u marrë vesh? Ne jemi shteti, zonjësh. Ne shumë gjëra marrim vesh edhe pa ndodhur mirë. Është vërtet. Jam ndarë nga burri. Jam shumë kurioz të di cili është ai burr që ndahet me një bukurie e tillë. Ai ka një tjetër. Ju keni nevojë për ngrohtësi, zonjësh. Ministra ju kërkojnë. Po vi me njëherë. Është taksi urgjente. Po vi pra? Zoti Mulja po ju pretet. E mora vesh! Dere, hajde ku të shpejt. Po vi njësat? Shpejt. Po ti qëmëri me ta? Mashtruesit, matrapazet, edhe pësëzat, dhe rinë mua. Sipëso unë jem njerë një mirë, jem njerë i studios, njerë i shkemësës. Dhe që mërë në bashkëve të parë, rrash në të shurit si rëmë me në shurit jetë. Ose për farën të shimë të shurit time për ju. Fale, zotri, po unë nuk e një farë. Po kësë përbën problem. Që se jeni martuar, mund të amërë një pukën në telefon dhe të thomi që keni gjetur të shurit me jetës. U? Ashtu, e po vete kërkua. Alo, më lirove shpinë? Jo, mos u habit me mua. Ti e di që unë jam tip që marrë vendime të forta. Sa po kam gjetur dashurinë e jetës time. Si nuk të besohet?
për të në foli. Alo, sojmë, falni. E të gjovët qëta vajza, mos në shkatroj edhe në lërë të dashurojemi. Sepse dhe ajo ka rrë dashurim e mua kohë e kohë. Kur të vinë shtëpi, mos të gjejë aty. Qelësi me lërë të mamaja. Falë zotri, po jeni duke gabuar shumë rëndë. A të bakë fëmë? Jesë e me të ndafil? Shhh! Nuk kemi qërë të lasi. Kur të ikit të marrë me lejtë. Banes? Qa të reqe përqudit, është Banes, Banesa, s'ke një kur fjallën Banesa? Po, së di minister, është problem me ble Banes, qysh me arsëdu për gjetin? Me umorë me është bëhet skandal, plus gazetor të shkruj. Po që farë gazetor me poshtë, zëtën, baj të në ditën për shkujnë edhe apet se apet për vjedhin, ku mjëllët me është për një Banes? Apo dhu? Apo po thome dhe ngëm, ta ble një iPhone 3. Apo ble 3? 3, 3. Vjek, jes graj punës. Harrova të thosha më parë. Kam një apartament në Durrës që e përdor shumë rrallë. Nëse dëshironi, është i juaj. Po, gruaja juaj, çfarë do të thotë ministri? Mos u shqetëso për këtë. Gruaja ime nuk e ka fare idenë e këtij. Po ky punandu. Zotë Vjarë, kjeti? Muj. Si e? Mirë. Zënjush, vetëm me ela t'informoj që puna për sa do kry, vazhdojmë nesër. O, jeni shumë si atë shumë. A shkojmë, Arket? Në fakt le po flistin për lidhjen e Prizrenit, kështu që po qëndroj dhe pak, po vi më vonë. Lidhjen e Prizrenit? O, prej shkollës fillore, s'kam dëgju për lidhjen e Prizrenit, me gratësim më të madhe. O, Sutki, dëgjo kanë një plan. Po, vleron, qëfar plane? Ne asaj vajzës nuk për i bëjmë përshtypje fare, sepse këtu janë dy ministra. Po, për qarë dhe jo që si bëjmë përshtypje? Dhe unë them që ne të dy t'i bëjmë gropën. Gropën? Qëfar gropën? Gropën pra, gropën. Nuk më t'kuptoj shumë ku janë. Ore tia, kuptoj që ne pëllim nam pasan duenës? Ma, unë e po ashtë që u që në veshëm nga pasan duenës, por rada është e qatë, s'ke isë si afrosh, a i peta është i languat. E ku ti afrojemi ne kur i kanë fut hundet ministrat? E po ju për hundi i kësha majtë edhe, unë i hundat, ju pile ma gjatë se ministrat, po si të më vije rada se... Por ku të vije rada, arroje pra se nuk e shansë. E, për nuk e shansë, pra. E, di që mendoj, unë mendoj që ti diskutitoj. Si? Të shënojmë çdo veprim të tyre, dhe pastaj ta pasqyrojmë në media. Wow! Ide e mirë, ha? Edhe unë e kam vllahun gazetar. Unë kam nusën që punon televizion. Edhe më mirë. E di, unë e po dollë nuk jam, po ministrët ju ka tek qashtu. Po duhet me ble Banesën se ministrët ju ka tek qashtu. Letë kushtet sa ndonë se e pakun ministrije. A kuptu? Krasi që takon një të vëzër nga Tirana, është krasi. Dhe besoj se kjo pun të kryet deri nesër. E, nuk po plas me t'jo po dalë në kafena. Kjo pun të më kryet deri nesër më në qasë. A më në bërë. Hajë. 110 delegat të lidhjes thuhet se kanë qenë vetëm nga Kosova. Ka pas edhe delegat tjerë të cilët janë mundu mi jep kuvendit karakter Osman. Delegat këta që ishin infiltruar me ndihmën e portës e lartë, para me nëmë. Dhe fjalimi Abdul Frashit Lëtore thana ka qenë vendimta, e ka thënë shumë bukur ama, e? Po qeshëm. Qëllimi lidhje sonë është që t'u apresim hovin armikëve të pashpirt dhe t'i mbroj me gjak të troje tona që na kanë në gjyshrit dhe stërgjyshrit ta. Le këtu, a? Thonë se është ndarë nga buri, prandaj. E kushtë të thotu këtë? Po e të gjova vet ministri, me vesh të mjën dhe gjova. Vetëm në zimë? Vetëm edhe këtu, që e këtu. Po t'ja, hajtë e shpejtë shkën. Në mrama, zoti ministri. Hajtë shpejtë mrama, hajtë shpejtë. Në mrama. Po... Gjo po bërini këpuri? Dë në bërini? Hajtë, jo plak. Më në në shpejt! Po pak taj rosin me... Po s'ku du. Më në burë veç se une jem të shudit, a jenë normal taj njerës.
këtu më rrë shtetë mërë kjo ministri, këtu ka punohet, nuk ajë gare këtu. Ki drejt, ministrë, ki drejt. A po duke në mirë? Shumë ishë po duke është, ishë pak të. Me ty jëmë shumë i knaqëm. Ti kemë e mëri shumë. Pandel. Urdroni. Oho. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zemë. Përshëndetje dhe mirë. Më në fund, u realizu Andra banesën 100 metra katëror mitë disë Prishtinës, të grandi. Mrekulli. Mirëmbrëma. Hajde, në tiri letrën. E i sa më pasë qepi, ha? Shumë gëzova. Hajde ta gëzësh, e ki me po një kasheshe në katën e parë, nështë ta nuk bezlis. Bani, po, këtu po thotë Ministria e Arsimit. Qysh? Jo, nuk mund t'jeme sigur nëse banesa nuk është në emrin tim. Zoti Ministre, është e pamundur? Zoti Ministre, qysh është e pamundur? A thash me qitë banesën e më të ndojerës? Po, Zoti Ministre, është rrezik për karierën tuaj, jo, Zoti Ministre. E të që pesh shpark... Unë falë poshë, Zote, më së shqetësa se e krymë këtë punë, po... A di qysh... Na e regullojmë qashtën e banesës, unë e sonë të po shkëj se jem një debat televiziv, këshërëm bashkë më të abonë me dorë. Buqi, buqi. Qenë disa ministrat shumë tuk, pare një studiuese në gjuhës Shqipe? Jo, nuk thash këtë! S'ka nevoj të thoni asgjë, sepse edhe unë mund t'u jap diçka. Çfarë është ajo? Unë kam një libër. Një libër? Është një studim 20 vjeçar në eposin të zhvillim në gjuhës Shqipe. Unë t'ja jap juve. Të likoj t'ik institutu japanologjisë që ata t'ja okotojnë, dhe në këtë mënyrë ju merë një titull i shkencor dhe rriteni në detyrë. Vërtet, unë t'a bëni këtë për mua? E për i se jam drejtori i institutit e barënë e gjithu zemrë. Azjo, ne po flisim e zotrim bret një li... Libri rreth... Etnosit të Shqipëris. Mos po ju shqetëso? Jo, vetëm po bisedonim, por... Nisa po mësori në rrëtë. Qup! Qup! Maskara! I thua dhe vetës shkencëtar, pale! Po ti thua vetës dhe ministre, pale! Nuk e gjithë jetë vetës një matra pazi që ishe vetore. Nuk të vetë këshuti! E di që të përshkëm një fishet nga puna, po jo! E di që institucion një nuk valet fanë nga ministri e juaj, por asë ka që të ditit. Që ti me lonë që unë nuk kam ashtë miqë në ministrin e kulturës, apo fshin njere për gjithmon nga faqe leut? Po hiki sepse kjoj debat është në nivellin tim akademik. Zemra, ndohë e jelë. Nuk e dhja që ishte kështë ndryshe, nuk dhe ta kësha marrë me vete. Nuk a zjo, ne vetë po bisedonim. Nese ka dhe njerës të tjilë. Në faktu në erdha t'ju them që sonte do të shkoj në një debat televiziv, live. Ndaj do të flëk tu sonte, nuk për të shkoj në marrë. A, shumë mirë. Faktikisht nuk e kam menduar akoma se për të flëk. Ishtë një dhomë shumë rahatshme tek dhoma kostumave, ka ca shilta atje, shumë të mira. Unë po mendoja që të flija... O, më fali, zote ministrë, por unë ju thashtë apo jam darë nga burri dhe problemimi vetëm është tani... kam një strem dhe kokë. Po unë ju thashtë apartamentin. Si mund të jetoj në durës, ndërkoj që puna ime është këtu? A, po, do të ndreqim dhe këtë, do të regulloj unë apartamentin së të me akët. Vetëm se vjen shumë keqë do të lëshkuruan për mua. Shko, kjo është pak sa e kokla vitur. Unë ashtu ashtu me grua nuk i kam mirë raportet. Rao takojemi. Dhe kjo nuk na pengon fare që ne të kemi një lidhje të shëndosh. Çfarë? Do me thënë ti nuk je i gatshëm që të lësh gruan për mua? Jo, nuk thash këtë, po jam fëmijë. O, kuptoj, kuptoj. Por të premtoj që do ta mendoj dhe ndarje nga gruaja. Dakord? Tani më duhet t'iki. Më duhet t'iki. Thank you.
Me ty, me ty e ka. Erdha shef. Kur e dashuruar për herë të fundit? Dashuruar? Asnjë. Kur? Sikur, po ti i martuar. Jam i martuar, po si jam martuar unë me zemë, jam martuar me mend. Si me mend? Si. Por interes, mor vëlla, interes. Ah, ke kap një miliarder, ha? Jo, miliarder e jo, fatkeqësisht. Po që fëllu interesi atyre? Që vogël. Unë dhe zonja jemi të një lëmije. Kaq. Interesante. Kem, për zakonisht nuk është shpia boshe, heshtu në ashtu. Kem për çka të bisedojmë të pakta. Kusë unë jam tip që dashurojmë dhe që dashurojmë brënda ditës. Në qërte? Po. Unë pashtaj, unë dhe shoqja, im nga një qytet dhe kemi një shoqëri. Kështë shka ka ngellur ashtu si ishte, nuk e ke atë ngjenjen që i martuar, kupta. Kurse unë e njoha rastësisht fare, ishte duke ecur, po ishte shumë tap, kishte frikë të shkonte në shtëpi dhe aty njofta. Wow. E, gruaja ime është dhe, është dhe bukur. Kurse unë sa e pashë martova, a që bukur ishte. Wow. Po, o mirë kjo është. Argument mjafti i vlefshëm për të martuar ose për të kalkuluar. Po. Po, sa do e bukur unë kam vendosur. Kam rënë dashuri me Anduenën. Dhe po ta them si shok, ose e thoj njeriu. Unë o e marr, o vdes. Do vdesësh. Unë do e marr. Do vdesësh. Unë do e marr. O do të vinë të shtatat. Unë do e marr. Po, ku mor do e marr, është aty çfarë konkurrence ka? I pekta të Kosovës? Po. E përkrajnë ministrin e tyre dhe nuk i bëjnë konkurencë. Po. Jo se i idioti institutit që vetë edhe më shtrijet si lopatje. Po, pra, po. Kemi ardhë për punktu, merë veshë apoj? Po, shef. Duhet më ndimosh me diçka dhe do të bëj këshilltar. Vërtet? Mhm. Ma jep fjallit? Dhe që kur flasë unë do të pranosh do apo s'do ti? Po, pa tjetër, shef, pa tjetër. Po, këshilltar për çfarë? Këshilltar për trëmje mizash. Këshilltar për arsimin e ullët, pra. A ke këtë profesion? Po, po, unë jam pedagog, jam e diplomë, kam bëruar për veteriner. Shumi, gjop të tani. Do bësh kujdes mos fute dikush të zyre Anduenës. Edhe nëse fute, do më ndërgosh së mësë. Sjordra, shef. Në regull? Sjordra. Edhe diçka tjetër. Po, shef. Shiko ata apartamentin e Durësit që kam, ta ndrosh me një këtu në prizre. Par tjetër. Po duhet bërë shpejt se mesë më baron punë, sjordra, shef. I ka tani, na. O, shefi, shefi, kod për mua betë, sa mund të kjetë rogë një këshiltar? Nuk e kam ide. Po kush punon në shtetë për rogë pashë sotet? Po, po pra, po, po, për qëfar punoni ju? Nesër shkon e qëtë banesa në amën kësoj qikës, Anduenës. Qysh? Jo. Pa e që dhe për punës. Po ministri ka thonë, o budonë. SMS? E pse me të shumë ty ministrë SMS? Aha! Do me thonë që nëse zbuluat një shka bëhet një skandal, ti me posë si dëshmi SMS-en për ministrë, ta? Po! Hajtë se ta qënë ty ministrë SMS-en edhe të të shko në rëtësomës. A mure verë? Se i me shumë jetë i katë në orë. Hajtë se në një. Ha? Maskaraj. Me siguri ka thënë ministri. Ja, ja, ja. Sua dhe në mendja se në dëgjon kjo ministri. Kush kjo e? Kjo vetëm që e dëgjon, por dhe e registron. Ndosh. Po ti, se nuk e provon njerë? E që ka të provon? Me Anduenën, pra. Anduenën? Po. A jo.
Ja nuk e shes, ju kanë vërsur ministrat si kur ojshtë këtë të duat provoj unë. Po ti provoj njërë? Ja. Për mua? Po për ty do kisha aprovuar, por ti... E dhe unë jam njëri i kalkulime dhe... Kam kalkulu, sërse se kam kalkuluar këtë punë. E ndisht i gjatë edhe gjitha i mundim do ishte kot. Energji e humbor, e nuk jam interesur të humbas së energji. Ka punë për të bërë. Ama ja vlen. A ja vlen? E unë aty vërja pika, po si që ja vlen që zot. Ajo krejt është... Krejt është seks. A pik. Derdhet, si lumë. Mua më ka lëvizur numri syve. Qka do që do i kisha ofrua, garantoj se ministrat do i kisha ofruar një fishë. Garantoj. A du të marrë sekrete? Kuj t'i thua? O se fërë një një. Të këtova. Unë i kam ofruar më shumë se të ministrat. Qa? Një libër. Libër? Po. Edhe? Edhe i mutë, po. Poshtra dhe të garantoj se me atë librin të ndaju së të ka futur asë një listën e oferta. Vërtet e me ndonë këtë? Të garantoj. Për kundër ofertës të ministrave që ka i bajnë këta, edhe që i kam parat e botës këta hajna në kërduar. E po këta mund kënë parat e botës, por së do të kënë kur shpirtin tim rebel. A, bre Gentë, ti ju me atë punë që zdo e kërgjë, ajo diti Gentë, o Gentë, Gentë. Ej, nëse nuk pushoni për 5 minuta, do thras policisë. Vyqo, puse me. Më do vitë si ty. Allo, Gjerë. Ajde, do të kësë. Ajde, do të shumë. Gjerë. Oh, Gjerë, allo, ej. Ej, ej. Të me hapet. Kjurë s'pa. Ja nuk dhash një mendim është i kokë në gjimë dhe! Që ka ndonë më? Që ka ndonë më? Që e të po më rështu? Këtë e kemi Imrana, aj nuk e lejme. Kushtë të lejme? Baj ma në borëma. Këtë? Këtë e të shkojë ti? Si kjo tëmë. Si te? Kjo tëmë. Ui, me shetë! Ui, me shetë! Ui, me në burri për një femër e e nërmaj shëso. Qa se s'me në burri për një femër? Andrejra për hanë me mungë. Për si për hanë me ty? Se që kjo më nëshës për hanë me mungë? Nësë më fërë se kam rikën e zi. E duane kam rikën e zi. Ikë për të mërë në! Ej! Stop! Nalu! Jeni ministra, mërë, a kuptoni? Ministra! Turp! Më gjohë, thank you.
Shkoj. Po ike deri në tualet. Qo, po shefi? Qo më shkoj në tualet? Po më kom vje, ma. Qo, po të rendi. Din kush jam unë, oj zoj. S'pa me të rësa kush jema. Kush Anduena? Kush? Anduena! Qfar Anduena s'ka këto? Jasht, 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 shpet, shpet jasht. A te ma që unë jam minister? Minister e deshit. Ministrat krajnë në hotele, ec, ec jasht. E, s'pas me dorë pi puha. A, da, da, ec, ec, jasht, jasht. Jasht. Zyra jeme. Kjo është zyra Anduenës. Kur para Anduenë këtu s'ka? Unë punoj këtu. A ty ka pas një krevat? Po qëfar kravati, bre? Krevat? Partij unë isa për në Tiranë në një konferencë. Pra ndaj dje më kisha këtu. E këtu unë punoj. Qka? Hajde, hajde bajone. Kjo kryshë që... Kryja? Mbaroj fare? Mbaroj, shefi, mbaroj! O, ja, ha, a zemë, hajte mërë urime! Mërë urime! Gjëma si s'ka nevoj? Ma sikur jemi para kamerave po urlo të hajt. Ej, Lirim, shkone e mërë mediat me njerë, hajte po shkone atë zyra plakës e në qesin me njerë televizion. Bravo, shtetë. Hajte, fiksim fare, doktorin. Hamë, doktor. Të lutëm, të hapu një. Po, është të këthejmë për mbys. Për lajmi kemi para në më me kohë. Për super lajmi ndojë të sojë. Super lajmi, skupi ma. Si që dim Prizren, jam bledhur ato të dy delegacionet tona. Po, unë fikim në plan projekteve tona për bashkë. Po, dhe të dy delegacionet u dhiqen nga ministrat e vendeve përkatës. Nga takim nga tanë, ë? Po, sigurisht, po çfarë është folur realisht në këtë takim? Pra, dhe me çfarë janë marrë? Në të vërtet pjesë marrësit në këtë takim. Këtë do të na e zbuloj gazetarja jonë e infiltruar, Anduena Haxha. Të dashur miq të Fiksit, përshëndetje nga Prizreni. Gjatë këtij takimi unë jam paraqitur si punonjës e Muzeut të Lidhjes së Prizrenit. Në zyrën time kisha vendosur disa kamera të vogla. Për më tepër ndjekim insertin. Jep ja letrën. Ai sa po vjen mirë. E po, këtu po thot ministri i Arsimit. Ura? O, nuk mund t'jem e sigur nëse Vanessa nuk është në mërtim. Jam shumë kurios të di, cili është ai burë që ndahet nga një bukurie t'i? Ju keni nevoj për ngrotësi, zënjë. Ko?
gjis. Më të ndikoj që ata t'ja u putojnë, që u shqipe dhe e kusin. Kështu ju me një titullin shqipësor, edhe e të një të tyrë. Unë ashtu ashtu me grua nuk i kam mirë raporte. Rau takojemi. Dhe kjo nuk nga pengon fare që ne të kemi një lidhje të shëndosh. Qëfar? Do me thëmë ti nuk je i gatshëm që të lësh gruan për mua? Jo, nuk thash këtë do. Se... Dhe shumë keqë do. Ja, fëmijë... O, kuptoj, kuptoj! Por të premtoj që do ta mendoj dhe ndarje nga duaj. D'akord? Për fix fare, anduaj në haxha. Gati! Dhe mi apo kalojnë, smërzit e më shumë, vetëm të i këndu, unë hisë jam të i nga.